pak nga pak këto tema filluan të zbehen, se ndoshta ne I zgjidhen pjesën më e madhe. Dhe vetëm temë të cilët jemi ndeshur, kemi thënë, është çështja e pensioneve. Po çështja e pensioneve nuk është një çështje e cila zgjidhet me as ajo që thotë opozita me kry kalin e qyqës, nuk është Ona është një gënjeshtër kështu që nuk e di kush mund ta besojë që thotë do t'i çe pensionet 400.000 do t'i bëj këto se nuk I dalin shifrat ku do I gjesh. Ato po të kesh qenë një herë në pjesë administratës dhe të kesh lexuar një buxhet shteti, e kupton shumë mirë se nuk I del llogaria, I duhet kaq, buxheti është kaq, aty I duhet qose sa GDP-ja jon, 7 bilion, 8 bilion. GDP është 25 miliard, buxheti shtetit është tek 7 miliard. 7 milion. Tash ku do I gjej ky 7 miliard kur nuk ka, se me llogaritje me ato rritet që bën ai I duan 21 miliard. Jo, po të them një shifër. Ne kemi rreth 660.000 pensionista sot në Shqipëri dhe punojnë rreth 1.030.000, 1.020.000 qytetar që kontribojnë në skemën e sigurisë shoqërore. Për të përballuar pensionet sot duhen rreth 1.5 miliard. Me këto pensione që kemi sot. Vetëm ai bonusi I fund vitit 50 euro për 660.000 pensionista është 33 milion euro. 2 të tilla që I japim 66 milion euro. 66 milion euro. Tash 66 milion euro dhe prap pensionistët nuk I zgjidhin në një gjë të madhe, është thjesht një shenjë respekti dhe vlerësimi brenda mundësive që ka vendi. Ti të mendosh dyfishimin e pensioneve, do të thotë duhen dhe 1.5 miliard të tjera. 1.5 miliard të tjera nuk e ku I gjen zotri, nuk dalin, nuk I ka buxheti këto lekë. Ti të mund të dyfishosh pensionin, do duhet që ekonomia e këtij vendi të rritet edhe një herë saç është sot, që ti të mund të bësh një dyfishim pensionesh, dyfishim pagash. Por ne kemi bër e morëm me 9.5 miliard, shkuam 25 miliard GDP-n, buxheti ka qenë diku ke 3 miliardë, sot është 7. Sigurisht, për një reformë të jashtëzakonshme, në 2015 në reformën e pensioneve, se përndryshe do kishte ngelur pa pensione, ashtu siç e kishte konceptuar ajo qeveria më parshme, dhe bëm një super reformë pak më përpara të pagave, që e çuam pagën mesatare, kaloi 900 euro, sot është gati 1.000 euro paga mesatare. E pa konceptueshme 3-4 vite më përpara. Po jam dakord me se kjo ka ndodhur edhe në perëndim, që janë rrit pagat, po janë rrit çmimet shumë të tepër, don ka një lloj inflacioni, se jam dakord, ka që janë mundësi, si thonë edhe ti do të kishe dëshirë që të kishe të ardhur 1 milion muj, flas dollar or whatever. Po problemi është që edhe çmimet janë rritur shumë dhe jeta nuk është më e thjeshtë, sidomos për pensionet. Ja, kjo është një temë e bukur për shembull, që do të ishte një temë që duhet ta diskutojë gjatë fushatës këtë gjë. Po s'jepet mundësia të flasësh për këto tema për shumë. Po se duan ura. Tash është kjo gjë, pa diskutim. Pa diskutim që janë rritur çmimet, askush nuk e mo. Po ne e kemi se sa është rritur, se është çështja e indeksimit. Pra sa kemi pasur inflacionin? Inflacioni është pikërisht rritja e çmimeve. Nëse ti ke pasur një inflacion në kohën e pandemisë, I cili vajti 8-9% apo 10%, ajo reflektua tek çmimet. Pa inflacion ra dhe sot është prapë në kuotën e 2.1, 2.2, 2.3%.